Qika, se ju ka ardh dita. Hajde me tu pana, lum baba, lum nana. Hajde luni çuna, noshta ju dhe spuna. Hajde me tu pana, lum baba, lum nana. Hajde luni çuna, noshta ju dhe spuna. Hajde me tu pana, lum baba, lum nana. Hajde pak me defa. Hajde me tu pana. Po na lun lulia, kall me krejt shoqnia. Hajde pak me defa, hajde me tu pana. Po na lun lulia, kall me krejt shoqnia. Hajde pak me defa, hajde me tu pana. Tandri e lulia, kall me krejt shoqnia. Faleminderit. Urime, urime Lora, urime. Faleminderit. Mihrije edhe suksese, suksese të gjithëve. Faleminderit të gjithëve atyre që e përbëjnë, e kam zakon ta them për këtë armatën për para kamerave dhe prapa kamerave, edhe regjinë edhe kamermanët edhe të gjithë. Në këto ditë vere neve mundohemi akoma të sjellim fresk. Do të vi në vazhdim me alegorinë, me metaforën, me satirën, me sarkazmën, po që të na bëjnë me gaz, që të na bëjnë jetën më të bukur. Për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! Oh, sa bukur kjo. O, mirë Rama. O, Rama. Kjo në me zemra Me kështu. zemra, këtë me A bën dashuri. që qështu gjithë me zemra mi. S'po di, hajde të shtë. Oj, karike dashur, oj, karike bukur. Qysh jeni, a jeni mirë, dashuri, dashuri për të gjithë. Qysh jeni, jeni mirë. Oh, ha. O, zë. A ungje? A po Oh, përshon da. si e di që të kish? Jo, më Çdo di. ditë. O, nda e moj Mihri. Ohoj. Jena taku me Ganin. Apet! O, zot, o, zot. Po që qitu po më dhem, që foqet po më dhomin, edhe që qitu si brit po më dhomin të kish. Dole me Kulën me shëtiq aty, kur tu shëtit në aton rrugës pe shofim Gani policin, me grune vetë për dure. Kur ai kështu po na bën. Dhe me këtë kafi që shihëm mas tani. Veç aku mu me njëherë, edhe u nesëm na hëtër, hëtër të kafi që, kur shkojmë kishmëri, ai para neve, kur na ta Kulja. Beveso, Gani, që sa vjet i martu, ta që 25 vjet. Ta që dhe mas 25 vjet e martes të hala kur të hecë rrugës e mon grun për dëra. Ta s'kom qare. Pse? Ta se me bo me lëshu me njëherë hindugoj me hargju. Lëm Gania, thasha po më kallzon diçka, tha po. Tash kur ki dasht mu martu, çka të kanë vetë nona dhe baba? Tha vallojnë, tha nona dhe baba më kanë thonë, si e dën nusën, qysh e dën, çfare e dën? Ja bona one e du nusën me konë si hana. Nona ma boni ue, do me thonë pe dojshe të bukur edhe të qetë. Ja bona jo, oj non, jo, e du me ardhë natën e me ik ditën sabah. Po dhe, More, a di qa ka të re? Ha. O, më ka shkru burri poezi. Qa je të pa bre? Burri jam. Mu poezi. O, gumi si strum, gëne. Ha. Kur dal në dritare, mendoj për ty. Kur lehi qeni, ethet m'i ka shti. O, zot. A nuk ja pet ko ka munu, di qysh. Kë burri jem i ka lonë gjatë që tash, është tallën ato. Tash? Tash u kthy n'pemë në perime. Ha. Po, në bujqësi u kthy tash, po. Tha qështut. Je si rrush, je si fik, për ty menja më ka ik. Je si mollë, je si limon, unë të du e ti s'më don. Po e gjeta ku ki shpinë, ko me të hongër si mandarin. O, jo, mirë boll, o, mirë si ki jemi. Era papaine, se da. O, Gania, dish të kesh, dish, o, zot, kur nagoj që si Priqa. Kur ja nisi dreqi mi kallzu priqat e veta punës atje, dhe dha i ka të lefar. Këtë herë i kish pas me ndomje. Po. E kish vetë njonën aty qysh e ki emnin, a e kish thonë me lek. Me lek, tha. E ti qysh? Tha, unë i thash pa lek. Ja ke e fort, që ja kish bo ai burri grus vet. Oj gru, thot e kam, thot një problem, tash ajo gruja. Jo burr, nuk e ki një problem, po e kem një problem se na tash jena familje. Thot, a po, a, i pikzimit. Kjo thot, po, e mirë, thot, e kena lonë sekretareshën shtatzone. A si problem familjar? A dhe kjo ke e fort. Mas natës parë të martesës. Burri pja bën. Simbas gjitha statistikave edhe shkathtësive tua në krevet. Po? Unë nuk jam i pari për ty në shtrat. Ai, simbas shkathtësive tua nuk do t'jesh as i fundit, po më duket. Edhe kjo ke e mirë. Ja ka bo ai burri grusët. Fal thot veç duna thot me pranu diçka. E. Çka ashtu? Sa thot që po çoj dashni me ty thot po menoj për femën tjetër. Ti kthehet ajo. Pu idiot e i poshtër e lapere. S'po djen more s'po djen. Boll mirë. Unë edhe kur çoj dashni me tjetër kon për ty menoj. A kjo ke, kjo ke e ronë, që ka rri femnën e vet. A, idiot, a, idiot, a e shkret atu më zdit. Po, natyra e punës të ganisë, që të se dhe i ko. Po, pra, pe vet kjo të dashurën e vet. Dhe qa do me thonë xhelozia, bre? Po. Ai pi thot, pa, i xhelozia është, kur të më sheh mu në rrugë me dikon tjetër. Po. Kjo pja bën, aha, do me thonë edhe ti mu më më pa me dikon tjetër, qa jo? E, mos e përzi tha xhelozin me dajakin. E, ka gjë një farë dosti jem. Një farë Al Pacino, nështë e keni një zonin. Thot, nëse jeton për t'ju pëlqyer tjerëve, të gjithë do t'jenë të kënaqur përveç teje. Natën e mirë!